18 qershor. Sipas dekretit presidentit me 18 qershor ka zgjedhje. Sipas situatës politike dhe dinamikës së zhvillimeve të tyre, më 18 qershor në Republikën e Shqipërisë nuk ka zgjedhje. Së dyti, po diskutojmë për qeverinë. Blushi që është gati të presin nga 18 kudo që të jetë për zgjedhje. Blushi bën mirë, përgatitet për datën 18 qershor, por le të ruaj energjitë se zgjedhjet do të shkojnë në disi më lart. E dyta, diskutojmë për qeveri teknikë. Janë për zgjedhje, apo janë për... Dhe e trajtojmë nga një këndvështrim... Se po shtim do tha që këta do yrë. Po, skëllem, të lutem të vazhdoj pak... Vetëm e qeveri teknikë, thonë. Po. Qeveri teknikë. Po. Qeveri teknikë. Nuk jemi artikuluar asnjë herë se duam të marim pushtetin në tavolinë dhe se qeveria teknike është qëllim në vetë vetë. Po, në fakt, është një marje e pushtetit në tavolinë? Nuk është marje e pushtetit, sepse qeveria teknike do të ketë mbështetjen sa më të gjerë politike dhe pikë së pari mbështetjen politike të Partisë Socialiste. Partia Socialiste është në pushtet, do vazhdoj të jetë në pushtet, bashkë me palët e tjera edhe me qeverinë teknike. Qeveria teknike nuk është qëllim në vetë vete. Qëllim në vetë vete janë zgjedhjet të lira, të ndershme, të barabarta dhe produktit të cilave nuk do të jetë kontestuar. Përse nuk bini dakord në një marrëveshje që të garantojë 100% zgjedhje të ndershme dhe të lira dhe jo qeverinë teknike? Qeveria teknike erdhi. Pasi erdhi? Erdhi pasi majoranca në mënyrë intransigjente refuzoi të gjitha alternativat e dhëna në kohë të ndryshme nga opozita. Së pari, kishim amendimet e kodit zgjedhor. Kemi rekomandimet e OSB Odirit, kemi 53 në Mosgaboj propozime të opozitës. Asnjëherë nuk funksionoi me përgjegjësi të majorancës normalisht komisioni ad hoc parlamentar për reformën zgjedhore. Është hera e parë gjatë viteve të fundit që shpallen zgjedhjet, qofshin ato parlamentare, qofshin ato administrative, pa përfunduar reformën zgjedhore. Dule, po si do t'i kërkosh dorëzimin e qeverisë një njeriu që ka marrë votat për ta drejtuar vendin? Pra, një njeriu. Po. I cili? Një koalicioni, se s'është njeriu. Nuk pranon që të amendoj të kryej reformën zgjedhore një. Një qeveri e cila provoi në mënyrë të përsëritur, si në zgjedhjet e pjesshme të Korçës, të Ersekës, të Dibrës, në zgjedhjet e vitit 2015 që ishin më të këqija se ato të vitit 13. Çfarë tregoi? Zgjedhjet e vitit 15. Çfarë tregoi në gjithë këto? Në të gjitha këto tregoi se ka një tendencë në mos nuk e ka qëllim cënimin e proceseve zgjedhore në favor të tij. Po Shqipëria ka pasur zgjedhje dhe më të këqija në 96 po, në 2001. Po ky nuk është justifikim. Dhe partitë politike kanë marrë pjesë. Është fakti se kemi pasur zgjedhje të cënuara dhe të kontestuara, nuk do të thotë se duhet që ti nënshtrohemi fatit të zgjedhjeve të manipuluara. Çfarë keni frikë nga këto zgjedhje ju, nëse hyet me këtë qeveri? E së pari kemi të bëjmë me situatën që ju përshkruaj.